Njerëzit erdhën me vrap në departamentin e kirurgjisë duke bërtitur "Na ndihmoni, na ndihmoni", thot Fadel Naim, kreu i kirurgjisë ortopedike në spital, i cili gjeti spitalin plot me trupa të coptuar dhe njerëz të plagosur pasi dëgjoi një shpërthim të madh. Të mbietuarit e shpërthimit në spitalin Al-Ahli në Gaza kanë nisur të tregojnë momentet e para tragjike. Naim u përpoq të shpëtonte çdo që mund të shpëtohej, por numri ishte shumë i madh që ekipi i spitalit të mund të shpëtonte. I pam të gjallë, por nuk mund t'i ndihmonim. Banori i Gazës, Adnan Al-Nacha, i tha AFP-s se i gjithë sheshi ishte në zjarr, kishte kufoma kudo, gra, fëmijë dhe të moshuar. Fatima Said, e cila ishte në spital ku ndodhi shpërthimi, thotë se ajo e ndjeu zjarrin në trup. Të paktën 500 njerëz janë vrarë nga sulmi ajror në spitalin arab Al-Ahli në rripin e Gazës, të rrethuar, thanë zyrtarët palestinez. Deri tani numri më i lartë i vdekjeve nga çdo incident në Gaza gjatë luftës aktuale midis Izraelit dhe Hamasit. Ministria e Shëndetësisë në Gaza thotë se qindra viktima të tjera mbeten në rrënoja. Për Gazën, shpërthimi në spital është shkaktuar nga një sulm ajror izraelit, por Izraeli i atribuon këtë ngjarje një rakete të gabuar të lëshuar nga grupi armatosur i Xhihadit Islamik Palestinez, i cili mohoi akuza. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden tha se Izraeli nuk goditi spitalin e Gazës, sipas të dhënave të marra nga Departamenti i Mbrojtjes Amerikane. Deklarata vjen pas komenteve të Bidenit për shpërthimin gjatë takimit me kryeministrin izraelit. Duket sikur është bërë nga pala tjetër, theksoi presidenti amerikan. Nga fillimi i luftës janë 3200 viktima palestinez, 11000 të tjerë të plagosur, kurse në palën izraelite më shumë se 1400 njerëz të vrarë, 4200 të plagosur dhe 199 njerëz të marrë peng në Gaza, përfshirë fëmijë dhe të moshuar.